vizitën në përgjithësi, kur Zotit Kurti i nvesh diçka që nuk e ka dhe nuk i thot shumë çka që i ka. Cila është e para, cila është e dyta? Po, debatin që e patëm në fillim, pajtohem në shumicën e rasteve me këto që apo thëtë Zotit Aziri. Çka nuk po i thonë? Unë jam ma ekstremist se sa vetë LDK-ja në raport me Zotin Kurti, sepse ka të metat e jarë zakonshme ky kryeministër dhe kjo qeveri. E shka po e kursejnë, që po thoni ka shështje që nuk po i thonë? Janë të shumë ta. Ato që e kursen dhe që e kanë kursy në mënyrë aktive edhe nga mundësia për rëzimin e Zotit Kurti. Si për shambull? Për shambull. Po nisna nga shtëpia, këto për çka opozita është dashur me qenë ma argumentuese, ma e zëshme, sepse njerëzit jo gjithmonë e mbajnë mend çka ka thënë Zoti Aziri para 6 muajve, por me metodat e Zotit Kurti, Gebelsit e këtyne propaganduzve, duhet mjau përsërit një diçka që ata me ju hinë. Duhet me theksu një gjatë e tilë, sepse hartografia eshe kur është ndërtu ajo shpi, kur ka qenë e kur s'ka qenë. Mirë, parojmë këtë pjesë, ajo duhet mu rënu, sepse është e ndërtu me mënyrë të kundër leqme në kundërshtim e ligjin për ujra. Apo jo, sepse ligji për ujra nuk mund të lejohet ndërtimi në zonën e në ku është ujpishë. Dhe ka pasur rënime të shtëpive? Ka pasur rënime, janë rënu në për liqet tjera, duhet mu rënu edhe e, jo me shku atje me bë poza, me uniform, sepse këta ministra tonë problemi është se kanë qef, për shamull, kanë qef me në gjavullinit. Unë i urej politikanë që veshën me uniforma. Ministra tonë, po kanë se ti përnëzojmë vullinë. Po më se ajë demonstrojmë forës andej, ata andej, ne demonstrojmë forës kënej. Dhe cila është logika, dhe me thonë, me uniforma, nuk bëhet kjo punë me uniforma, kjo bëhet me kry. Po se patë e kokën, nuk të shërben kur gjë uniforma. Asa përtë me LDK-n, i ka pas disa mundësi që këtë pushtet me balafaqu me shkelje të mëdha. Fillimisht zonjen Osmani. Në dy raste LDK-ja e ka amnist. Rasti Valdete Daka dhe rasti kryeprokurorit të shtetit. Pra në dy raste, kur ishin të gjithë njësit e kushtetutës të sigurt që gjykata kushtetuese do të konstatonte shkelje kushtetuese nga presidentja, rrjedhimisht rrëzimin e saj dhe rrjedhimisht rrëzimin Albin Kurtit, ta nuk e bën një gjithë të tjilë. Ka pasu dhe qësë jam bajtuar, i KD-ja për shambull e kemi pasu dhe në... I KD-ja ka menduar ndryshe për shambull që i kemi pasu dhe në studio. Për diktin finale kështë dhënë gjykata kushtetuse, pëse nuk e kanë qurë. Pëse për thua kanë kursy e të tjera, kur LDK-ja ka zjedhë vetë presidentën? Për të i zjedhës. Për të i zjedhës. U zjedhë, ajo mirë. Êshtë zjedhë, por... Gjithë kemi shpresu, ma shumë LDK-ja që zonja Osmani do të luaj rolin e vetë kushtetus dhe nuk do të bëhet notere Albin Kurtit, si që ka thënë Zoti Kurti, se roli presidentit është vetëm noter. Pra në dy raste nuk e ka qu. Pse, këta e din ma mirë, unë e kam një opinion për këtë punë, se nuk ka ndash zonja Osmani me pas në garë sërish, sepse dhjetë rezultati i zjedhë fundit, dhe në dy, patëm një ofert konkrete për dzimin e qeveris Kurti. Pra, me asë njënin variant, LDK-ja është pranu. Asë me emocion, që do duhej opozita e koke troll, dhe asë me shpërndarjen e kuvendit, që ka qenë një loj konsenzusi edhe nga qeveria. Dhe nëse jep gjithë këto argumente, që kjo qeveria ka bo 1, 2, 3, 4, 5, 10, 20 argumente i dhatë për domen që ja ka shkaktu këti vendi, si mund të pranohet që Zoti Kurti me vazhdu, me shkaktu do me tjera, kur e ke pas një mundësi 2-3, mja ndalu këtë mundësi, pra me rëzu dhe me qunë shpe. Zoti Aziri. Faleminderit, për kësaj të fundit, ma mirë me fillu, na hymë vetëm një proces e trajtu mërurin e Zotit Kurti. Tani, më lërit të themë se une, dhe LDK-ja është tregu kritike aktive, edhe në ndjerën publike, prej tënderave një brimor që po qënë tëndera sekret. Kam pasë edhe tjujtë, kini bo. Skandale. Edhe ju kini bo. Masa, masa. Kjo është menci e re.
Shqyrtimi mekanizmit për të ndera sekret. Është shumë fërë për pandemi, studim efekti pandemis në komunën e Vushtres, një burimor nisi në 60.000 euro. Jo, po, vlasme për këto që ka ndodhë edhe Burgosin një rast ose dë, ose endes ka kaldimin penale, për vlasme për shërëzimin e mekanizmit mbi bazë aditore.